Rikthehemi në studiot nderuar teleshikues me zotin Ali Emini. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Në fakt kërkova një specialist sot për të folur dhe më rekomanduan të gjithë në ISSH tek ju, që prej 99-s i vendosur atje nga socialistët, i konfirmuar nga 2 qeveri demokrate ose nga 2 mandate të demokratëve, i rikonfirmuar sërish nga socialistët, do thotë që besueshmëria juaj në lëmin e teknik, themi të njohjes dosjes pensioneve, nuk është për të vënë dyshim nga askush. Formulova sakt. Unë jam specialist si shumë të tjerë në Institutin e Sigurimeve Shoqërore. Gjithsesi faleminderit. Dje kam zhvilluar një bisedë me i cili vinte për herë dytë në këtë studio, Ankelet Musabelliun, këshilltari i ministrit për mirëqenie sociale për pensionet. Duhet thënë që ISSH-ja dikur ka qenë varësi, pra deri në qeverinë demokrate ka qenë varësi e Ministrisë Financave, tani keni kaluar në varësitë Ministrisë Mirëqenie Sociale. Në bisedat paraprake që kam pasur me Musabelliun, më ka thënë që kjo është bërë në bashkëpunim me ju, pra ju jeni njohës i dosjes së hershme, sepse ka pasur 8 tentativë për të bërë një reformë pensionesh në 2007-2008 me ndihmën e Bankës Botërore, por që për arsye politike të votave nuk u realizua. Tani, unë me ju dua të zhvilloj një bisedë shumë konkrete dhe unë po ju pyes me pyetje konkrete. E fillojmë fillimisht me moshën e daljes së pension. Pensionet në gjithë vendet e botës perëndimore do të përmbysnin deri te qeverit në rast se do të prekeshin disa prej atyre që quhen fitore sociale, sikurse është mosha e pensionit apo përfitimet që vijnë nga pensionet. Tek ne, kjo reformë a ka rritur apo jo moshën e daljes pension? Atëherë është ashtu siç thatë juve që një studim i hollësishëm i skemës sigurimeve shoqërore edhe nga organizma ndërkombëtare, Banka Botërore, ka filluar të bëhet gjysh në vitin 2005, janë nxjerrë një sër konkluzionesh, janë përcaktuar një sër problematika që ka pasur sistemi i sigurimeve shoqërore, por që u ndërtuan edhe pak a shumë edhe një strategji se si do të bëjë një reformë për pensionet në Shqipëri, por që nuk u realizua për arsye sepse atëherë u mendua që duhet kishte një konsensus shumë më të gjerë për një reformë pensionesh. Megjithatë, duhet themi një gjë që në vitin 2006 ende kemi qenë në një proces të rritjes graduale të moshës daljes pension. Dhe numri i pensionistëve që shtoheshin çdo vit për shkak se mosha rritej me 6 muaj ishte i vogël. Në vitin 2012 jemi në kushtet kur kjo reformë mbaroi, pra mosha e pensionit për burra arriti 65 vjeç dhe për gratë arriti 60 vjeç. Dhe tashmë aktualisht jemi 65-60. 65-60 dhe tashmë jemi në kushtet kur edhe lindjet e periudhave që vinë dhe pensionohen, pra që futen pension tani kanë filluar duke u rritur. Pra nuk kemi në kohën e lindjeve, nuk kemi në lindjet e kohës së luftës, kur natyrisht lindjet natyrale ishin shumë të vogla dhe shtesa e popullsisë ishte e vogël, por tash kemi kushte të tjera. Kjo ishte e para. E dyta, u vurrej që unë më lejoni ta them që në vitin 2012-2013 buxheti i shtetit financonte sistemin e sigurimeve shoqërore për mos mbyllje të shpenzimeve, po shkurt do t'i bie. Jo, që mos bëjmë historik, domethënë talim tek arritën që subvencionet e shtetit ishin shumë të mëdha dhe nuk mund të rrijej me atë sistem që kishte edhe për një arsye të vetme. Një njeri që paguante kontribute, financonte pensionin e tij përmjet kontributeve, po nga ana tjetër financonte edhe për herë të dytë, edhe përmjet asaj pjese që sigurimet shoqërore marrin nga buxheti i shtetit. Pra filluam të jemi në kushtet e padrejtësisë. Kjo është nevoja për të bërë domosdoshmëria për të bërë një reformë pensionesh, e cila kishte rënë dakord nga 2 pahat politike. Tani, mos futemi ne në politikë. Konkretisht, mosha e pensionit është rritur? Atëherë, konkretisht, apo ka rritur 65 dhe 60 dhe nuk lëviz më? Mosha e pensionit për burrat është 65 dhe do të jetë 65 vjet deri në vitin 2032. Deri në 2032 që në 65 për burrat. Pra mosha e burrave nuk lëviz. Mbas vitit 2032, ashtu se edhe në vendet e tjera dhe sipas eksperiencës të tjerëve, parashikohet që të ketë një indeksim të moshës pensioneve sipas rritjes së jetëgjatësisë. Është parashikuar që të jetë rreth 1 muaj në vit, kështu ndodh edhe në vendet e tjera dhe kjo shtesë do të jetë derisa të arrihet mosha 67 vjeç, që i bie viti 2056. Rritje të moshës daljes pension me 2 muaj për çdo vit do të ketë vetëm për gratë. Është parashikuar që nga 60 vjet, gratë që do dilin në pension, po themi, në muajin janar, nuk do dalin në muajin janar, po do dalin në mars, sepse mosha e daljes në pension për gra rritet me 2 muaj për çdo vit. Dhe kjo vazhdon nga viti 2015 deri në vitin 2032,
kur parashikohet të arrijë në moshën 65 vjeç. Do me thënë, në 2032-shin barazohet me ato të burrave. Mosha e burrave. Vetëm se qëndron për momentin 2032-shin 65 për gratë dhe nga 2032 e mbrapa fillon e rritet për burrat në mënyrë... Edhe për gratë edhe për burrat do ketë një indeksim të moshës. Do ketë për gratë përsëri. Por ka dhe një gjë tjetër. Por në qoftë se, më fani, ty bëj një pyetje, në qoftë se mendohet që në 2056 për burrat të shkojë 67 vjeç, ku e synoni ta çoni atë të grave? E cila në 2032 në arrin 65. 67 vjet do të jetë, domethënë, mbasi të barazohen, atëherë do të ketë indeksim të moshës sipas jetëgjatësisë. Është parashikuar, domethënë, me të dhënat e sotme demografike, është parashikuar që... Se me të dhëna, më falni që po ndërpres unë tani për edhe një tjetër, me dhënat demografike, gratë jetojnë më shumë se burrat. Mos doni ti lini gratë punojnë më shumë se sa burrat? Jo, nuk është kështu. Domethënë, gjithmonë, kjo është një skemë solidare. Jemi në kushtet e saj dhe përsëri mbahet parasysh ky parim, pra parimi i solidaritetit, i cili është edhe midis brezave, sepse paguan brezi që është i punësuar për brezin e pensionuar, po edhe midis grave dhe burrave, edhe pak edhe midis atyre që kanë pagat larta dhe me ato pagat ulta. Të ecim përpara me pyetjet, se kam shumë pyetje për ju. Doja të thoja diçka lidhur me moshën, sepse është bërë pyetje disa herë dhe në vende të tjera, përsëri vazhdon të kemi në fuqi atë skemë që quajmë skema e pensioneve të reduktuar. Domethënë, çdo person, edhe gratë, edhe burrat kanë të drejtë të dalin në pension 3 vjetë për para mbushjes së moshës, 65 vjeç, ose 60 vjeç e 2 muaj, por me kusht që duhet kemë plotësuar një vjetërsi pune që në vitin 2015 është 35 vjetë e 4 muaj. 35 vjetë e 4 muaj. Pensioni që dalin, nëse dalin 3 vjetë për para mbushjes, për para kemi 2 kushte për të marrë pension. Kemi mbushjen e moshës së daljes pension, dhe kemi dhe vitet e kontributeve që do t'i vim pak më poshtë. Në rast se plotësohen vitet e kontributeve, mund të dalim para kohe në pension. Po, mund të marrë një pension të reduktuar, nuk quhet i parakoshëm, po quhet pension i reduktuar, sepse ka i cili është i reduktuar deri në çmas. Rregulli i llogaritjes është i njëjtë si për pensionin, si për çdo lloj pensioni, por në rast të pensionit të reduktuar, meqense dalim 3 vjet përpara, atëherë për çdo vit zbritet 7% e shumës pensionit. Domethënë, nëse njëri do dalë 3 vjet përpara të tjerëve, atëherë pensioni i tij do të reduktohet me rreth 21%. Por në rast se pensioni që ka dalë 3 vjet përpara dhe merr pension të reduktuar, e mbush moshën në cilën ai duhet dilte pension, i merr pension të plotë? Pensioni reduktuar, nëse merret mbetet i reduktuar deri në fund jetës tij, është vetëm objekti i indeksimit pastaj. Sepse për të qenë transparent, llogaritja është bërë një llogaritje teorike, që mbi bazë të zgjatjes së jetës, nëse merr pension për më shumë vite, natyrisht Atëre, e përmbledhim, mosha e rritjes në pension të burrave nuk është rritur. Ajo e grave fillon dhe indeksohet dal nga dal deri në 2 muaj deri në 2032 për të arritur 65 vjeç, kur barazohet me burrat dhe në moment fillojnë indeksojnë të dyja bashkë në bazë të jetëgjatësisë së të dy gjinive, burr dhe grua. Po ashtu kushdo që në këtë moment do të shëron dalin pension të parakoshëm, të reduktuar, falni për termat, se ju jeni shumë strikt me termat, mund të dali 3 vjet përpara me kushtet këtë plotësuar 35 vjetë e 4 muaj që është periuda e kotizimit. Vim të periuda e kotizimit, pra e kontributeve. A është rritur kjo periudhë, sepse ka një moshë pra që duhet edhe të plotësojmë. Se kemi 35 e 4 muaj në këto momente. është rritur kjo apo kaq? Po të përgjigjur pyetjes tuaj duhet bëj një sqarim ose të bëj një krahasim midis ligjit të vjetër, po e themi. Po, deri para disa ditësh, po. Me ligjin e ri. Në bazë të legjislacionit të mëparshëm, neve, po të lexohet me kujdes, vërejnë termat, pensioni plot, pensioni pjesëshëm, pension minimal e tjera e tjera. Legjislacioni i ri nuk ka më pension të plot të pjesëshëm e tjera. Ka një pension i cili fillon dhe i jepet të gjithë atyre personave që kanë plotësuar moshën dhe kanë jo më pak se 15 vite kontributesh. Duhet kesh 15 vite kontributesh se jemi në kushtet e një skeme solidare që edhe sipas kodit evropian të sigurimeve shoqërore ka një periudhë minimale sigurimi, që në Shqipëri është përcaktuar 15 vjetë. Për para disa vitesh, për para 10 vjetës, kjo ka qenë 20 vjetë, por me qenë se pjesa me madhe e vëndeve kanë arritur në nivelin 15 vjetë dhe në Shqipëri, periudha minimale e sigurimit për të kualifikuar për pension është 15 vjetë. 15 vjetë, dakor. Ju përgjit, nuk ju përgjit pyetësime, është rritur. Periudhën minimale. Po. Atere, le të ecim pak në tutje. Pra, tashmë neve nuk kemi nuk ekziston më termi sa vite
ke gjithsej. A i ke plotësuar vitet... A do me thënë, duke qenë se ka rënd, do akord, e qartë. Qëmë se ke 15 vjetë, nuk ka rëndësi pasaj, se sa vite ke mbrapa. Ajo që ka rëndësi është kjo, që për çdo vit që njeriu ka kontribuar, përveç pensionit bazë, që është i barabartë me pensionit social, merr edhe 1% të pagës mesatare të indeksuar mbi cilin ka paguar kontribute. Pra, nëse ka paguar 35 vite, siç ka qenë me ligjin e ri, do të marrë 35% pagës. Nëse bën 40, do të marrë 40% pagës. Nëse bën 30, do të marrë 30% pagës. Tani le të bëj një krahasim të vogël me çështje krahasimi. Dakor. Nëse marrim një person që ka kontribuar gjithë jetën e tij me pagë minimale, pra ka qenë i vetë punësuar dhe kontributi është minimal. Shumë interesante, dakor. Nëse ky njeri do të delte në pension me ligjin e vjetër, sigurimi shoqërore, pensioni i tij do të ishte 14.414 lekë, së bashku me kompensimet që jepen. Dakor. Nëse ky njeri do të dalë me ligjin e ri, dhe kjo është natyrisht është bërë një llogaritje që këto pensionet kenë një shkëputje, domethënë mbi bazë kontributi, jo një shkëputje administrative, nëse do të dalë me ligjin e ri, atëherë le të bëjmë llogarit. Ky njeri do të marrë një pension që është i barabartë me pensionin social, 6.750 lekë, dhe do të marrë, po të ketë 35 vite, 35% të pagës minimale, e cila është 22.000 lekë, ju dëgjoj. Dhe të dyja së bashku, 6.750 lekë plus 35% të pagës minimale 22.000 lekë, që bën 7.700, do të japin atij një pension që është 14.450 lekë. Dakor. Pra, ndryshimi me pensionin aktual, ka i ndryshim, po është i ndryshim i vogël, rreth 50 lekë të reja s'po gjeta. Dakor, ky është rasti i pensionit i deklarimit të ardhurave minimale. Ky ishte rasti kur njeriu ka punuar me pagë minimale dhe ka derë kontributet minimale. Në rastin fjala bie, po marrim gazetarët, të cilët nuk kanë pasur gjithë jetën e tyre të njëjtë rrogë, dikur e kanë pasur më të lartë, dikur e kanë pasur më të ulët, ose më të ulët dhe më të lartë, pra kanë pasur paga të ndryshme në periudha të ndryshme kohore. Po. Atëre, kur ka paga të ndryshme, në vitet të ndryshme, e të tjera, mbështetur në nenin 59 të ligjit aktual, bëhet një llogaritje dhe një indeksim i pagave sipas viteve, duke nxjerrë atë që ne i themi baza mesatare e vlerësuar. Domethënë, shumë teknike kjo. Kjo është shumë teknike, normalisht ka disa koeficientë indeksimit të pagave, të cilat miratohen me vendim të Këshillit të Ministrave dhe që tashmë ato janë miratuar dhe janë të gatshme për zbatuar ligjin e ri. Ma thoni me një fjalë. Baza mesatare indeksuar, thatë ju, ma thoni me një fjalë. Personi që ka marrë paga të ndryshme në vite, me sistemin e ri, me reformën e re, do të marri më shumë, do të marri më pak, apo do të marri njësoj sa do të merrte me ligjin e vjetër? Pensioni minimum, ju bëra një llogaritje, domethënë, historia kontributive është individuale, dhe çdo njeri ka historinë e vet kontributive. Ka njerëz që mund të kenë paguar për më pak vite dhe kanë paguar me paga maksimale dhe volumi i kontributeve të derdhura e të mbledhura është i madh. Ka të tjerë që kanë paguar më gjatë, por kanë paguar me kontribute minimale. Si do këtë jetë dhe që do këtë jetë puna dhe problemi është që krahasuar me dispozitat e ligjit aktual ka një gjë. Pensionet minimale aktuale janë pak më të llogaritën të jenë pak më të larta se sa pensionet ekzistuese. Por lidhja, formula e re e pensionit e parashikuar në këtë ka parasysh një gjë, të lidhi drejt për drejt dhe sa më mirë kontributet e paguara me pensionin që merr. Çfarë kishim deri sot? Edhe sikur një njeri të kishte paguar, po them, pjesën më të madhe të jetës tij një kontribut me pagën maksimale, që është gati 97.000 lekë, pensioni do të merrte 25.000 lekë. Kjo është një nga shkaqet që gjithë shmangeshin, sepse me një pagë 40.000 lekë, gjithë shmangeshin. Atëherë pse duhet paguajmë? Pikërisht është kjo arsye që duke lidhur sa më mirë pensionin me kontributin, atëherë do të kemi edhe interesi për të paguar. Dhe ne kemi vënë këtë gjë që ka shumë punëtorë që punojnë në punëdhënës të ndryshëm, të cilët marrin paga edhe në bank, po edhe në mënyrë tjetër, pra me i borderot tjetër, pra paguajnë si të tuash me dy borderot, të cilët tashmë bëjnë të interesuar, sepse thotë, unë duhet paguaj kontribute, sepse atë kontribut që marrë do të kthehet. Kjo është një nga arsyet që ka qenë dhe pengesë për të paguar kontributet në mënyrë të plotë. Dekord. T'ju bëj një pyetje, sepse kuptova që nuk mund të thuhet se është rritur periudha kontributive, është vendosur një minimum 15 vjetë
Dhe pastaj çdo kush merr në bazë të sa vite. Dhe unë atë krahasim u bërë. Po ata që nuk i kanë 15 vite kontribute, ata nuk përfitojnë gjë. Atëre, është pikërisht kjo arsye që sepse një njeri gjatë gjithë jetës tia është shumë e vështirë që të mos bëj dot 15 vite kontribute për të marrë një pension. Por ama rastet janë. Ka njerëz që për arsye të ndryshme të smur, jo të smur që t'jenë për spitale të tjerë, por ka njerëz të ndryshme që se arrin do 15 vjeçin. Atëre këta kualifikohen për pension social sepse dakor. Atëre ka dalë një shifër që është interpretuar, është ndoshta keq interpretuar sipas jush, siç po më thonit ju sot në fakt që pak çaste më parë, pra që 40 vjet periudhë kontributive, pra 40 vjet që ne duhet paguajmë, nuk është sakt. Megjithatë kjo ka dalë, sikur se u informova, në marrëveshjet që shteti shqiptar ka nënshkruar me shtetet e tjera, ose është duke përgatitur, sikur se bie fjala me Italinë, për çështjen e pensioneve midis dy vendeve. Çfarë do të thotë kjo? Atëre, nuk është puna se ka dalë. Në nenin 92 të ligjit, duke filluar nga viti 2015 edhe deri në vitin 2030, një harkun kohort 15 viteve, është përcaktuar një rritje e periudhës kontributive nga 35 në 40 vjet. Dakor. Kjo ka dy lidhje me ligjin. E para është kjo, që ligji në nenin 33 të tia ka një dispozit të kësaj natyre, të gjithë personat që kanë mbushur moshën për pension dhe e shtyn datën e daljes pension duke punuar dhe mbi moshën, marrin një shtesë mbi pension. Mirë, po që të marrësh atë shtesën mbi pension, duhet që të kesh plotësuar një periudhë maksimale të caktuar të sigurimit dhe të vazhdosh të punosh dhe të paguash kontributa. Periudha me ligjin e vjetër, periudha ka qenë 35 vjet dhe shtesa mbi pension për shtytje të datës daljes pension ka qenë 0,34% e pensionit mujor. Tashti, me ligjin e ri, kjo periudhë rritet me 4 muaj në vit, pra në vitin 2025-2030 arrin 40 vjet, por është rritur periudha, por në fakt është bërë me madhe përqindja që merr. Më thënë tani në ligj në nenin 33 është përcaktuar që çdo njeri që shtyn datën e daljes pension do të marrë një shtesë mbi pension që është 0,5% në muaj ose 6% në vit. Pra në 2030 shkon periudha kontributive në 40 vjet, po vetëm për hesab të kësaj dispozite, pra për shtesë mbi pensionin. Për shtesë mbi pensionin, por kushdo mund t'i mbetet 35 vjet e 4 muaj? 35 vjet që jo, ajo varet sa të kesh. 35, 30 e tjera. Po, sepse thamë është hequr maksimumi, është lënë minimumi 15 vjet. Vetëm minimum, vetëm periudhë minimale. Pyetje që më vjen natyrshëm. Pra tashmë nuk jemi, më fal edhe një herë të shpjegoj, nuk jemi në kushtet që pos bëre 35 vjet do marrësh pension të pjesëshëm. Jo, pensioni ka një formulë lineare llogaritje për të gjithë. Do marrësh proporcionalisht me vitet që ke kontribuar. Ka një minimum, por nuk ka një maksimum. Kurse 40 vjet ju e thoni që mund punosh vetëm për efektet të zbatimit të nenit 33 dhe për një efekt tjetër që ju e përmendët përpara, në të gjitha marrëveshjet që janë bërë me vendet e tjera, ne shikojmë dhe konstatojmë që periudha teorike e sigurimit në ato vende është 40 vjet. Dakor, e kuptova. Dhe në këto kushte ne duhet të parafrohemi dhe të barazojmë me legjislacionin për efekt llogaritjes të shumës teorike të pensionit. Sepse pastaj marrëveshjet përcaktojnë këtë gjë, që në qoftë se njeri ka punuar, po them, në Shqipëri dhe në Itali, por në Shqipëri ka ta zëm 10 vjet të skualifikohet për pension. Por ama ka 15 vjet në Itali, dhe të dyja bashk japin një pension, e kualifikojnë për pension dhe në Shqipëri. E kuptova. Pjesa e pensionit pastaj llogaritet e ndarë dhe jepet sipas formulës si ka secili shtet, personi do ta marrë në një llogari bankare. Ku vendos të dalin pension, vendos dalin në Itali apo vendos dalin në Shqipëri? Më korrigjoni, po shumë shkurt sepse kam shumë pyetje. Shumë shkurt në rast se e kuptova qartë këtë çështjen e 40 vjetëve. Në rast se dikush hyn në marrëdhënie pune 20 vjet. Punon 50 vjet. Deri në 7 vjeç, dhe 7 vjeç vendos dalin pension. Ai do marrë pension deri në 40 vjet. Jo, ai do të marrë një pension që llogaritet sipas formulës që unë thash, pra do marrë pensionin social që bile është një çik më masë sa pensioni normal social, plus vitet, plus 1% për çdo vit që ka kontribuar, dhe për të gjithë periudhën që ka shtyr moshën e daljes pension dhe ka punuar, pra ka punuar 5 vjet më shumë se sa mosha, do të marrë edhe një shtesë 6% në vit, pra dhe 30% më shumë pension. Sepse thamë 5/6 bëjnë 30%. Dakor. Për atë që bën vetëm 15 vite, sepse thamë ata që nuk i plotësojnë 15 vite, kualifikohen pra futen tek pensioni social.
që është një gjë tjetër, do t'ju pyes pak më poshtë. Kështu që mos u shqetësoni për pensionin social. Vim tek ata që kanë bërë 15 vite. Ata sa përfitojnë? Një person që ka bërë 15 vite, afërsisht do të marrë një pension që është pak më lartë se sa pensioni i pjesshëm që merrte një njeri që kishte bërë 15 vite përpara datës 31/12 edhe delte në pension përpara datës 31/12/2014. Do të thotë që afërsisht do të marrë rreth 6.760 lekë të reja. Falni. Rreth 6.750. Nuk e kam bërë në njerë këtë llogari. Gjë ngjashme me pensionin social. Po. Gjë ngjashme me shumë 6.750 thash. Sepse dhe formula e pensionit social është kjo, domethënë pensioni social është përafërsisht i barabartë me shkurt çdo kush ka interes të kontribuojë mbi 15 vjet. Në rregull. Një pyetje tjetër, nëse tek pyetjet që kisha përgatitur ju, atëre cilat kategori përfitojnë pension të parakoshëm? Ju thatë nuk ka pension... Pension të parakoshëm... Ka pension të reduktuar, më thatë. Pension të reduktuar ka... Po, kur del 3 vjetë për para moshës daljes. Pensioni parakoshëm... Kur do t'i them, pensioni reduktuar është për ata persona që janë punonjës dhe derdhin kontribute normale në sigurimin shoqërore. Por, ekzistojnë dhe kategoritë veçanta personas që mund të marrin pension të parakoshëm. Dakor. Këtu kemi parasysh persona që trajtojnë me ligjet veçanta, siç janë ushtarakët, policët, policia e burgjeve. Ka ndryshime për këtë kategori? Deri sot nuk ka asnjë ndryshim. Domethënë reforma e re nuk ka. Reforma e re nuk është shtrirë ende në këto kategori. Dakor. Pra, kategoritë që përfitojnë pension të parakoshëm janë këto që ju përmendët, nuk ka ndryshime. Ka një dokument politika që ka përcaktuar se do të ndryhet edhe në këto skema, por që deri sot nuk ka në ndryrje ligjore as në diskutim parlament. Një ndryshim është ulja e moshës pensionit, premtim politik i partisë që është në pushtet, u realizua. Çështja është nga pikpamja teknike, çfarë duhet bëjnë pensionistët, duhet bëjnë minatorët që mbushin moshën e re daljes në pension, është 55 vjeç mos gaboj, ose ata të cilët në momentin e hyrjes në fuqi të këtij ligji datë 1 janar janë fjala bie 56 vjeç, pra janë përtej moshës tashmë ligjore daljes në pension. Nga pikpamja procedurale. Ka një ligj të veçantë që është miratuar në parlament dhe që ka hyrë në fuqi me datën, besoj me datën 22 dhjetor ose 26 dhjetor, nuk e kam shumë të qartë. Nuk e kam shumë të saktë datën, por që ka hyrë në fuqi në vitin e kaluar dhe mbështetet në legislacionin e mëparshëm. Ai ka hyrë në fuqi dhe të gjithë njerëzit që kanë plotësuar moshën 55 vjeç, kanë jo më pak se 12 vjet e gjysmë punë në nën tokë, ose marrin trajtim financiar si ish minator, duhet paraqiten pranë agjensive të sigurimit shoqërore të bëjnë kërkesën për të kaluar nga pensioni parakoshëm ose trajtim financiar i veçantë në pension pleqërie, i cili së paku për ata që marrin trajtim minimal do të jetë rreth 6.000 lekë të reja më i lartë. Dakor, 6.000 lekë të reja më i lartë. Dakor. Pastaj edhe deri më tepër se varet nga paga e tyre. Ka ndryshime për të vetë punësuarit në bujqësi. Madje deri në datë 31 ishte falja kamat vonesave të deklarimeve viteve prakambetura. Cilat e ndryshimet shumë shkurt për të vetë punësuarit në bujqësi? Shkurt, të vetë punësuarit në bujqësi janë kategorie veçantë. Dakor, një gjë që është thënë është që të personat në sektorin rural dhe ka diferenca për kontributet midis atyre që janë në zona fushore dhe për saktuar cilat janë zonat fushore dhe cilat janë zonat malore, i afrojnë atyre të kontributeve të qytetit, çka konsiderohet disi e pamundur për personat që jetojnë në zona rurale me vështirësi ekonomike që dijen. Shkurt do ta trajtoj sepse kam pasur edhe mjaft kërkesa dhe njerëzit në këtë moment të ndryshimit legjislacionit kanë edhe atë nuk dinë si të orientohen. Shteti ka vendosur që kontributet e fshatit të jenë më të vogla se kontributet e qytetit, por deri me ligjin e vjetër ishte përcaktuar dhe masa e pensionit për fshatin ka qenë me ulës sa masa e pensionit në qytet. Dhe një fshatar, një njeri që kishte punuar në ish kooperativat bujqësore dhe që si kishte punuar ose kishte paguar dhe kontribute si vetë punësuar në bujqësi mund të arrinte një pension kur kishte nën 17 vjet deri 9.200 lekë të reja, ndërkohë që pensioni në shtet ishte mbi 14.400 lekë. Kështu që për shkak kontributeve dhe pensioni ishte më ulët. Nga data 1 janare në vazhdim nuk do të ketë dy formula pensionit, një për fshatin dhe një për qytetin. Formula është e njëjtë. Është e njëjtë. Prandaj dhe do të tentohet
gradualisht për të barazuar dhe kontributin, sepse nuk ka kuptim që të paguash më pak dhe të marrësh të njëjtin pension me atë që paguajnë më shumë. Pra kjo bëhet që në fund pensionistët e fshatit të marrin njësoj sa pensionistët e qytetit. Po pra, në mënyrë graduale. Problemi është, a i kanë ata mundësit reale, a rrezikojnë ata të bien në pension social për pamundësi pagesë kontributesh? Atëre le të përqendrohemi. Kjo është një si të thuash një temë e veçantë diskutimi që kërkon studime dhe tjera dhe një informacion shumë më të gjerë dhe një trajtim të veçantë. Por ne mendojmë që duhet ta shmangim këtë gjë. Pra duhet të shmangim pikërisht mos pjesëmarrjen e buqërve në këtë skemë në sigurimit shoqërore. Natyrisht që pjesëmarrja do të jetë për ata që i kanë mundësitë. Nuk pretendohet që një njeri që ka 500 metra tokë të marrë pjesë në këtë skemë, sepse ai nuk prodhon dot edhe për të mbajtur veten, jo më tepër për konsum. Por të gjithë ata që prodhojnë për konsum duhet të jenë pjesëtar të detyrueshëm në këtë skemë. Dakor. Ju ne ecëm me një ritëm disit nga dalë, por unë kuptoj që janë tema të cilat ju si teknik doni t'i sqaroni shumë mirë. Do të kalojmë një pauzë publicitare, do të marrim edhe 10 minuta në vijim nga koha për t'ju përgjigjur disa pyetje të nderuar teleshikues që kanë të bëjnë me pensionin social, pra sepse ka me sa duket kritere të tjera, nuk mjafton vetëm të mos kesh mbushur moshën e viteve të kontributeve për pension social, por ashtu do flasim pak për pension invaliditeti, kush e përfiton, dhe pensioni familjar, po dhe lejet e lindjeve, vetëm pas një pauze të shkurtër publicitare. Moti mundësohet nga Orsay. Shqipëria sot. Europa sot. Shqipëria nesër. Europa nesër. Moti u mundësua nga Orsay. Ju përshëndes të gjithëve. Jam këtu për ju për t'ju treguar ofertën më speciale në tregun shqiptar. Një kombinim i cilësisë me leverdi në çmim. Plus, kemi edhe dhurata. Ju prezantojmë Amber Aloe Vera, dysheku i prodhuar në Itali me teknologjinë më bashkohore. Ky dyshek është krijuar për t'i dhënë dhomës tuaj pamjen më perfekte. Zgjidheni sot dyshekun e duhur për veten dhe familjen tuaj. Amber Aloe Vera përbëhet nga 21 cm material ortopedik dhe qepje të shumëfisht në të gjithë sipërfaqen e tij. Struktura e materialit të brendshëm përbëhet nga miliona qeliza suporti, të cilat në mënyrë unike përshtatin dyshekun me pozicionin që ka trupi gjatë gjumit. Mbështetja e duhur krijon në sipërfaqe 3 zonat e komfortit, të cilat e shpërndajnë në mënyrë korrekte peshën e trupit. Kështu, ju do të flini të qetë duke karikuar trupin me energji të reja. Botësia e dur, qepja rezistente dhe mbulesa e pasuruar me fibra aloe do të krijojë efektin qetësues që vetëm një dyshek cilësor mund ta jap. Për këtë arsye, ky dyshek vjen i shoqëruar me 12 vjet garanci. Për një eksperiencë më të plotë dhe për të njohur me të gjitha produktet e linjës Amber, ju ftoj që të vizitoni dyqanin tonë
ose telefononi tani në numrin që shihni në ekran. Jorgani Amber, me mikrofibra që ruajnë temperaturën e trupit. Bëhet i juaj falas, së bashku me jastëkët Microfiber Amber. Telefononi tani dhe përfitoni dhurata me çdo dyshek. Porosisni për masat që dëshironi për shtratin tuaj. Amber sjell ofertën që nuk duhet humbur. Mos prisni. Gjithashtu na vizitoni në internet ose ejani pranë dyqanit tonë në qendrën tregtare Concord në Tiranë. Ju mirpresim. Jemi të rrethuar nga numrat. Numri me fat, numri llogaris, numri mekanikut, numri mjekës dhe sa më shumë shtohen shifrat, aq më pak mbaj mend. Prandaj Plus ju thjeshtoni jetën me një shifër të vetme. 1000 me paketën e re plus ekstra 1000. Përfitoni 1000 minuta kombëtare dhe ndërkombëtare, 1000 SMS, 1000 megabajt dhe të gjitha për vetëm 1000 lekë. Plus ekstra 1000. Shtojeni diçka më shumë komunikimit tuaj. Plus, komunikon shumë, shpenzo pak. Ndërtoni jetën tuaj në apartamente të mirë organizuara dhe lehtësisht të mobilueshme. Residenza Ana, në garanzinë e kompanisë së madhe Kontakt. Alla Salus usiamo solo le migliori tecnologie e le migliori terapie per sconfiggere il cancro. Per noi la vita del paziente è il bene più prezioso. Për të shpëtuar jetën, në Salus këshillojmë gjithmonë trajtimin më të mirë. In un momento delicato come quello della malattia, l'intero staff lavora per il paziente. Sconfiggeremo il cancro insieme. Da noi non sarete mai soli. Alla Salus lottiamo per la vostra salute. Salus, Spitali yt. Rikthehemi në studiot nderuar teleshikues, jemi me Emini, zëvendës drejtor i përgjithshëm i Institutit Sigurimeve Shoqërore, jemi duke folur shumë konkretisht për pensionet, jemi përgjigjur disa pyetjeve, nuk po i rikthehem përsëri. Ky material për gjithë ata që na ndjekin do të hidhet në faqen e internetit të ABC News, por dhe në faqen në Facebook të këtij emisioni, kështu që kushdo që mund të ketë humbur pjesë të këtij do të ketë mundësi ta ndjeki të plot në orët në vijim në online. Pyetja e lam tek pensionet e kontributet dhe pensionet e personave në sektorin rural, pra në bujqësi. Ata mund t'i blini vitet e tyre të prapambetura. Pyetja është, a mundet t'i blejtë dikush që ka punuar në qytet që për arsye të informalitetit, që ka qenë fjala bie në vitet 90 në sektorin e medias, dhe ky nuk është sekret, unë kam humbur vite në vitet 90. A mund t'i blej unë ato? Në dy pjesë të të ndaj pyetjen. Edhe një, deri në datën 31/12/2014, çdo i vetë punësor në bujqësi që kishte kryer aktivitet bujqësor dhe blegtoral i blinte periudhat kontributive pa kamatavonesa. Nga data 1/1/2015, ato mund t'i blejnë prap periudhat kontributive, po do t'i blejnë me çmimin e vitit 2015, që është 33.000 lekë në vit për ata persona që banojnë dhe kanë zhvilluar aktivitet në zonat fushore dhe 25.700 lekë për të gjitha ata persona që kanë zhvilluar aktivitet bujqësor në zonat malore. Do me thënë, nga ky moment, kush nuk i bleu deri në datë 31 që i faleshin kamatavonesat, tani do t'i blej për 25.700 ata që kanë punuar në zona malore dhe përcaktohet në liqë cilat janë zonat malore, nuk po i themi, dhe ata që kanë punuar në zonat fushore, vetë punësuar në bujqësi me 32.000 lekë në vit. Gjithmonë të reja. 33. Po të reja. 33. Mirë. Kjo ishte përsa i përket anës tjetër tani, edhe në qytete ka shumë persona që për arsye të ndryshme mund të kenë humbur vite të vlefshme kontributesh, të cilat mund t'i blejnë. Atëherë në ligj ka qenë dhe mbetet një skemë që quhet skema vullnetare për plotësimin e viteve. Kontributi që paguhet është i barabartë me kontributin e vitit 2015, kështu ka qenë gjithmonë. Unë e blej sot me vitin 2015. E blej sot me çmimin e vitit 2015. Po themi, atëherë është 4.752 lekë në muaj. 4.752 lekë të reja në muaj, dhe në rreth 56.000 lekë në vit. Ka një gjë, për të gjitha periudat që ke humbur dhe i ble me këtë çmim, çmimi do ta paguash të plot. Por ama, nëse një njeri është i papunë, por ka të ardhura nga qirat, nga aksionet e tjera dhe do të vazhdoj periudhën kontributive dhe i paguan kontributet e vitit 2015 që në janar, atëherë i paguan duke i bërë një zbritje për 6%.
Nuk mund të blejmë shumë se një vit. Jo unë që jam i punësuar, po një njeri që është jo i punësuar, pra do më thënë nuk paguhet nëpërmjet pagës bruto që derdhet nga pronari, por është i vetë punësuar ose ka të ardhur. I vetë punësuar i ka kontribut në detyrueshëm, por kemi një njeri që i ka shkputur marrëdhëniet e punës, por ka të ardhur dhe s'do të ndërpresi për rrugën. Ka prona hipotekore i ka dhënë ato me qira. Atëherë ai mund të paguaj kontribut vullnetar. Sa mund ta blej paradhënie ai? Se ju thatë që ka zbritje kur mund të blej paradhënie. Ka një zbritje prej 6%. Për 6%, po sa mund blej, sa vite, sa muaj paradhënie? Vetëm një vit. Vetëm një vit. Vitin tjetër përsërit prap kontratën dhe vazhdon. Do me thënë ai që e blen sot në janar për gjithë 2015 ka një 6% zbritje. Dakor, shumë interesante kjo. Do me thënë shteti do t'i marri parat që tani dhe të bën një... Paka shumë, kjo është llogaritja, do me thënë që parat e tia investohen dhe arrihet që të sigurohet çmimi. Sot pësoj një aksident dhe bëhemi pa afër punë. Larg qoftë, themi ne, por hipotetikisht kjo ndodh shumë njerëzve për fat keq. A përfitoj pension, çfarë pensioni? Atëherë, le të marrim ato që ne i quajmë pensione që lidhen me një aksident në punë ose një smundje profesionale. Në rastet kur, sepse është njëri rast është kur kemi aksident në punë ose smundje profesionale dhe rastet e tjera janë kur bësh invalid nga smundjet përgjithshme. Në rastin e aksidenteve dhe smundje profesionale, ligji parashikon që përfitimi do të jetë 80% të pagës neto mbi të cilën janë paguar kontributet. Marim një rast nga më të thjeshtë, temi që një njeri ka paguar kontribute me pagën 80.000 lekë të reja, atëherë paga neto e këtia pasi të zbriten kontributi sigurime shoqërore që paguan ai vetë edhe tatimi mbitar personale vjen të 60.000 lekë të reja, ky do të marrë 80% të kësaj page, që do të thotë do të marrë një pension mujor rreth 48.000 lekë të reja. Në të gjitha rastet, pensioni që merë në rast të aksidente në punë nuk mund të jetë më i vogël se 75%, se 80% e pagës minimale neto. Dekord. Po në rastin e pensioneve familjare, kush përfiton? Atëre, në rastet kur umbet mbajtësi familjes, personat e varur ekonomikisht nga ai marrin pension familjar dhe këta janë fëmijët, bashkëshorti ose bashkëshortja. Kur thoni mbajtësi familjes, nënkuptoni krye familjarin, atë që jo. Mbajtës familje janë edhe burri dhe gruaja, po them në rastin konkret. A, dakor, do në çfarëdo rasti, larg qoftë, përfitojnë fëmijët që nuk kanë mbushur moshë madhore. Atëre, përfitojnë fëmijët që janë deri në moshën 18 vjeç ose deri në 25 vjeç kur vazhdojnë arsimin e lartë. Një fëmijë mund të marrë 25% të pensionit që i takonte babait vet, po marrim rastin ose të ndjerit apo të ndjerës. Në rast se janë bashkëshortja dhe një fëmijë marrin 75%, në rast se janë 3 fëmijë pjesëtarë në pension që s'kanë mbushur moshën, marrin 75%, në rastin kur është një fëmijë vetëm, merr 50%, por dhe kur janë 2 fëmijë, prapë marrin 50%. Këto kanë ndryshuar me reformën e re? Nuk kanë ndryshuar, s'ka asnjë. Mund të kishim kaluar, dakord, nuk kanë ndryshuar. Dalim tek risia që është një moment, doja t'ju pyesja, në rastin e ndarjes nga jeta dhe fëmijët janë të gjithë në moshë madhore dhe janë 2 pensionistë, fjala bie. A mundet të ndrohet pensioni, pra që njëri nga 2 bashkëtuesit, 2 bashkëshortët, të marri pension, unë e di që më kuptoni, se ma kapri në arë, po problemi është të kuptoj të rishikuesit. Në nenin 62 ligjit është parashikuar e drejta për të kërkuar pension. Çdo njeri ka të drejtë të kërkoj pension 2 deri në 3 herë. Dhe në rastin konkret ju thatë, gruaja ka të drejtë të kërkoj pension nga burri, ose burri nga gruaja, por mund të marrë vetëm 50% të pensionit që kishte apo i takonte të ndjerit. Domethënë duhet që njëri ta ketë kaq të ulët, sa që ta ketë interes që të marrë 50% e tjetër. Dakor, iku dhe ky si rast. Ose kemi edhe rastin tjetër që meqense bashkëshortja mund të marrë pension nga burri i vdekur në moshën 55 vjeç, ajo mund ta marrë këtë pension nga mosha 55 deri në 60 apo në 60 vjeç e 2 muaj, dhe pastaj kur plotëson kushtet vet për të marrë pension, lë atë dhe merr pensionin që i takon vet. Dakor, ja një rast. Mirë, pensioni social, risia e skemës. Unë thash do t'i vij sepse e kisha në plan për ta prekur, duke qenë se është pensioni më i ulët nga pikpamja e përfitimit, por po më thonit që dhe që parë që nuk mjafton vetëm kushti i mos përmbushjes së 15 viteve kontribute, që është minimumi i viteve të kontributive. Ka dhe kushtet tjera për ta përfituar. Mund ta themi shkurtimisht cilat janë kushtet për përfituar pension social? Ju e dini që në gjithë botën ka një mbështetje sociale, ka një mbështetje financiare për të moshuarit. Natyrisht dhe në Shqipëri është përcaktuar që duhet kemi një mbështetje për ata që janë të vjetër, që janë të moshuar, dhe është përcaktuar që pensioni social mund ta marrin ata që mbushin moshën 70 vjeç dhe që nuk ka të ardhur.
rastin, më falni që bëj ndërpres, ai person, i thoni të ardhur, ai person, ne morim rastin e dikujt që mund të kontribuojë vetë, ai person që ka dhënë me qira, shtëpi, dyqane. Nëse një person i ka kushtet, pra s'ka pension nga skema e detyrueshme, por që ka të ardhurat të tjera që janë të identifikuara, dhe preken nga sistemi tatimore e tjera, siç mund të jenë qirat, aksionet, të ardhurat, po themi, që kanë karakter të përhershëm, atëherë ai mund të marrë pension social të pjesshëm, që është si diferencë midis pensioni social plot minus kuotën mujore të ardhurave, ose dhe mund të mos marrë pension. Sepse të ardhurat që ai merr nga qirat, nga tjera, pra ka një zgjidhje që ndonjëherë njeriu ka dhënë vetë zgjidhjen vetes. Ka të ardhurat të tjera dhe atëherë nuk mund të shkojë. Në pension social shkojnë ata persona që janë shtresa që nuk kanë të ardhur dhe që natyrisht beten për të mbështetur nga shteti. Por ju përmendet moshë 7 vjeç, është e vlefshme për burrat dhe për gratë? Kjo është e vlefshme për burrat dhe për gratë, është e njëjta moshë. Që do thotë një grua e cila sot del në moshën 60 vjeçare në pension, do të presi 70 që të mund të përfitojë pension social. Kjo është arsyeja që dhe pensioni social nuk mund të bëhet pengesë për të derur kontribute njerëzit. Domethënë nuk përkundër asaj që mund të jetë interpretuar, pensioni social nuk nxit parazitizmin që unë do të jetoj kurrë shtetit. Unë nuk e besoj, sepse ne kemi dhe eksperiencën e vëndeve tjera. Shqiptarët përshkojnë, jetojnë në Itali dhe kur mbushin një moshë caktuar, atje marrin një asistent sociale që natyrisht është edhe goxha më e madhe sa pensioni që ne kemi, por kjo është në një moshë të caktuar, pasi ka dhe raste të tjera që duhet të vendosë pension social. Ne themi kështu, kemi një nivel 15 vjet për të marrë pension, po kur ka 14 vjet nuk merr. Po ku shkon 14 vjetët? Pra, ka një solidaritet dhe në këtë rast ai do të paraqitet për një pension social. Dakor. Grave u llogariten për efekt kontributesh edhe vitet e universitetit, jo burrave. Burrave u llogariten vitet e ushtrisë, kush ka bërë ushtrim, por jo grave, por jo vitet e universitetit, kurse grave u llogariten vitet e universitetit. Kam një rast shumë konkret. Një zonjë e cila ka studiuar jashtë, vitet e universitetit jashtë, i njihen apo jo? A duhet të ekuivalentoj diplomën e marrë në universitet jashtë nga Ministria e Arsimit e Shqipërisë si diplomë ekuivalente që t'i njihen vitet pastaj për efekt pensioni? Për sa i përket ligjit të sigurimeve shoqërore është e shprehur qartë, pavarësisht nga vendi ku kryen studimet, pavarësisht njihen vite kontributive, vitet e kryerjes studimeve të larta, kur ato janë vite të rregullta. Dakor. Qofshin vitet e zakonshme, qofshin kur ka kryer master, deri në 6 vite. A deri në 6 vite? Doktoratura ose doktoratura shkonte 4 vjet. Dhe kjo skemë do të vazhdojë të jetë e vlefshme për gjithë ata persona që do të jenë pension deri në vitin 2032. 2032. Pas kësaj periudhe, pastaj nuk do të njihen më vitet. Nuk do të njihen më vitet e kryerjes së studimeve të larta. Për gratë gjithmonë. Me që jemi te gratë, në rastin e lindjeve keni ndryshuar konceptin pag bruto, pag neto. Pra një zonjë e cila lindte fëmijën e saj, përfitonte gjatë lejes së shtatzanisë një pension, një leje lindje, përfitim financiar që përllogaritet mbi pagën bruto. Pra është paga teorike. Sot keni futur konceptin e pagës neto, ajo që fusim në xhep. Pse? Atëre, kemi ndryshuar dy gjëra, jo vetëm një, se po kishim ndryshuar vetëm një, mund të paragjykoni. A mos keni marrë ndoshta mallkimet më thonjë za të grave që... Besoj jo, por një arsye, se kemi ndryshuar dy gjëra. Më thoni. E para, sipas ligjit të vjetër, e ardhura për barlindje llogaritet mbi pagën mesatare të vitit fundit kalendarik. Duke pasur të bëjë me nënat e reja të sapo punësuara, atëherë na ndodhte që e drejta për përfitimin e barlindjes i lindte personit, sepse kishte 12 muaj sigurim. Por duke ju referuar vitit të fundit kalendarik, s'kishte pagë dhe merrte të ardhura minimale. Dhe një grua që edhe mund të punësoj dhe mund të merrte, mund të kishte kontribuar në vitin e punës me një kontribut maksimal, prapse prapë ardhura për barlindje i shkonte minimale. Tashti neve ndryshuam këtë gjë dhe thamë që të ardhurat mbi të cilën llogaritet barlindja janë të ardhurat e 12 muajve të fundit nga data që duhet marrë pagesën. Dhe mund ta parashikojmë teorikisht këtë gjë, sikur të ardhurat ulen, por faktikisht të ardhurat nuk ulen. Sepse duke marrë 12 muajt e fundit të gjithë nënat e reja, të gjithë studentët që mbarojnë shkollën dhe se kanë pas vitin e fundit kalendarik fare në punë, do kenë të ardhur shumë të larta. Unë do të them dhe një gjë, kemi pasur me 10 raste, persona që kanë paguar kontributet të larta, mirë po faktikisht vitin e fundit mund të ketë qenë në kurs, mund të ketë pasur gjysmën e vitit pa punë, atëherë detyrohet merrte të ardhur për barlindje shumë të ulta. Kurse tashti lidhja midis
periudhës së përfitimit dhe kontributit paguar është me drejt për drejt dhe të ardhurat do të rriten. Pyetja e fundit dhe për ta mbyllur shumë shpejt sepse jemi në limitet e çdo lloj kohe, por besoj që i dham përgjigje shumë konkrete të gjithë atyre që janë të interesuar për pensionet. A ka leje, nuk po them lindje, se një mashkull duhet lindë dhe nuk ka sens që një mashkulli, por lindje leje atërore, sikurse i quajnë jashtë fjalë për fjalë, për baballarët e rinj. Pra, fjala bie, unë kur të bëhem sërish baba, dhe ky është mesazh dhe për punëdhënësin tim, unë mund të marr leje? Po pa diskutim, sepse detyrimi për të rritur fëmijët është i barabartë si për nënën dhe për babain. E dyta, kontributet në masën 1.4% pagës paguhen si nga nëna dhe nga babai. Kjo është risi, kam përshtypjen në këtë reformë. Dhe kjo është edhe një risi, po është edhe një detyrim nga gjithë legjislacioni i Europian i sigurimeve shoqërore. Një prindi mashkull mund të marrë të ardhura në rastet se i shërben fëmijës mbas ditës së 63. Mbas ditës së 63. Sepse 35 ditë para lindje dhe 63 ditë mbas lindje janë ditët e nënës. Më thënë, nëna në një kuptim, në një tjetër është lehon, quhet vetë si tu është e smur, pavarësisht se ka dhe fëmijë shumë të vogël. Mbas kësaj dite, kujdesi i fëmijës mund t'i kaloj shumë mirë prindrit mashkull dhe ai do të marrë nga dita e 63 dhe derisa të plotësohet, si të thuash, 253 ditë, sepse e gjithë periudha e përfitimit është 365 ditë. Heqim këto të nënës. Unë s'mund të ri kaq gjatë larg ekranit, kështu që nuk besoj se do ta kërkoja të përfitoja. Ali Emini, gjithsesi ka raste të ndryshme. Faleminderit shumë që ishit këtu me ne. Unë kujtoj edhe një herë zëvendës drejtori i përgjithshëm i ISSH, Institutit Sigurimeve Shoqërore, që prej 99-s dhe vazhdoni ta mbani detyrë. Jeni njerëz që njihni nga të paktët njerëz më thanë që e njohin kaq mirë dosjen e pensioneve me gjithë gamën e saj të gjerë. Faleminderit që ishit këtu me ne. Edhe unë ju falenderoj sepse në radhë parë ne sqarojmë ata që janë pranë ekraneve dhe na shikojnë. Dakor. Nderuar teleshikues, kalojmë në një moment shumë të shkurtër, përcjellim zotërinë dhe rikthehemi sërish. Ka rënë një zjarr në rafinerinë e Ballshit, do të kemi një lidhje me kolegen ton atje për të parë pak situatën dhe sigurisht, sikurse ju thash në fillim, do të mirpresim Milda Marën, korrespondente politik internacional për ngjarjet në Francë. Nderuar teleshikues, lidhemi me kolegen Valbona Daci, korrespondentja e ABC News në Fier, për atë zjarr që mjoftojnë se ka rënë në uzinën e naftës në Ballsh. Përshëndetje.